publikut. Unë nuk mendoj. Mos do të bëni drama? Jo, jo, nuk mendoj kështu. A mendon ti që publiku i dërgon drona pa për njerë të tërë? Ti dhe nuk përgjigje, kështu që s'të fërshëlle. Mos duhet të bëni drama, Elnisa? Jo, jo, nuk jam, nuk jam. Nuk je për drama? Nuk jam për lojra tila. Dashuria nuk është loj. Bravo, Elnisa. Nuk është loj. Bravo, Elnisa. Siç bëhet loj këtu. Pa është evidente është loj. Është evidente. Loj. Elnisa, mendon që bëhet loj? E bindur, 100%. 100%. 100%. 100% loj. Nga ona hejdit 1.000.000%. 100%. Kanë shumë simpati për njëri tjetrin, por a i ka shumë simpati. Loj. Edhe është komplet në klapine e dirigentës. E bindur. Zdoja ta besoja deri sa ditë më parë, po... Mundojnë të shkoj të shkrije me shpresën që zdojnë... Faktu, nga një muaj që e dhe pohajtë mu. Ke shumë drejtë. Prandaj doli ti kontradiktore se të ndryshoj mendimi. No, unë e kam lënë këtë gjë. Ta qartësoj. Një gjë duhet për ta prishur. Ke prishur atë lojën me letra që është bëhet... Po, po. Një letër, tak, prishet ajo komplet. Kështë, nuk ka lidhje kontradikta. Jo, jo, them që në fillim besoj e pas të... Po, s'doja ta besoj, anë. Duke ju referuar Romeo si artist, e kupton, si njeri ndjeshëm, po... është komplet në nklapi. Nisaj, sërse sështë ndjeshëm, a? Ndjeshëm është, e po... Po pra, dakord pra, po pikjat komplet. E tha në dirigjen. A i që ditë shprej bukur, realisht ditë shprej dashuril. Dhe në këtë rast... Koca e shprej. Koca e shprej. Se dita shprej shumë bukur. A i po arqon komplet kokot, e kupton, bëllan dhe të minë e vetë. Jo, unë pata dhe një biset, dhe që duar në loja i nuk ka. Pata dhe një biset me hejtë. Zero. Me bo mos më morë tre ditë në matë gjonë. Unë po të them zero, s'ka më një tjetër. Biseta që pata me atë gocët. A i s'ka fare. Bërit kuptoj Julë që është edhe natyre ftohtë. Kush? Ajo. Pa jo, jo në bërë të kuptoj, e ka thonë vetë. Super logaritare, më talë, e ajo ju apua goza vetë. Edhe nuk i shprej, do të thasë si që kjo i shprej, thasë kjo është artisti, vjen nga zemra. Unë tha kam, jam më e tërheqëm, i vjen si si kjo jam unë. Që kujton, i ku Egla dhe nga doli Roza, pa pritur e pa kujtuar, se unë ndryshova me ndihma ndi këte. Ajo ditë lozi, është lojtare, a e i është komplet. A e shaltë, a i ka dalë nga shpia, që ku ka hy? Kërë që ajo po bërë një... Po pra, po i Nisa, ti se... Këtë dalë në fjallë që ta shumë në bra. Nisa, po ti the shëfë Romeo në finale? Po si shëfë prezent. Kush? Ti. Po, në dirgjimin në asaj në finale të shkërë Romeo, qëpse... Po gjashve e ka shkërë në finale, qëpse... Qëpse në ere, qëpse publiku... Zjetë më stashoj, po... E shëfë se e të rejshë ajo? E të rejshë ajo, më normal, që më të ndë. Por, ka një ko, për të grisur dhe për të qepur. Po. Ta një La profesoresa. Regina Dikuori. Dikë të këngë të Regina Dikuori. Mira si ju ikë për gjithë.